Nëse doni që unë të them, a mund të beteni ju pengose proceset për cilat ne presim të shohim të dalin si produkti seancës nga një krize brendshme opozitës, sa do të vazhdojë ajo? Asnjë proces nuk mund të mbes peng. Ju kujtoj këtu që në 2009 kur Lulzim Basha atko, dhe Partia Demokratike vendosi të bojkotoj kuvendin, të dorëzoj mandatet dhe të bojkotoj zgjedhjet, shumë kush në për studio apo në forumet të tjera diskutonte që këtu nuk mund të ketë zgjedhje, nuk mund të ketë funksionim normal të institucioneve dhe është e pamundur, pra qeveria dhe shumica do gjynëzohen. Nuk ndodh në asnjë vend të botës demokratik që institucionet thjesht të heqin dorë nga funksioni i tyre sepse një pakicë apo një pakicë e pakicës saboton apo bojkoton apo nuk merr pjesë. Sepse nuk ishte pakicë e pakicës, ishte partia më e madhe opozitar në vend. Po, partia... Dhe nga hierarkia e votave më e votuara. Exact. Në rreshtin e opozitës. Edhe partia më e madhe në vend bëri gabimin fatal që mendoi që mund të marr peng procesin. Dhe cili ishte rezultati? U kthye në kuvend të penduar, edhe sot edhe më radikali prej tyre deklaron që ne bëm një gabim të madh në 2019. Sot askush nuk diskuton më për bojkotim parlamenti, që ishte një praktik, e kemi bërë dhe ne, në fakt, e kemi bojkotuar për 6 muaj, dhe nuk kemi bërë mirë, kur ishim në opozit, po nuk i dorëzua mandatet, dhe ky ishte fatyn, sepse kuptuam që ne duhet vijojmë rrugën. E dini që ka një mea kulpa generale në këtë drejtime dhe një akus të drejt për drejt nominale po për djegjen e mandateve. Po duhet të ndodhte ajo që ndodhi në mënyrë që sistemit kuptoj që ne nuk mund të jemi më në pubertet të proceseve që do të thotë se ka të dorëzuar të cilët zëvendësohen lehtësisht dhe institucionet funksionojnë. Duhet të maturohemi dhe kryetar au zgjodhën kryetarët e bashkive, au zgjodhën këshillat bashkiak pa prezencën e opozitës. Çfarë fituan? Asgjë, ku ishin? Asgjë kund. Të vim te situata ku jemi. Shqipëria është një moment shumë të rëndësishëm dhe ka nevojë që e gjithë shoqëria, përfshirë dhe opozitën, të bëhet pjesë e proceseve me pjekurinë e duhur që kërkon ky moment.